me mbrojt kur shihet prej aeroplanit që po shpërdorohet pozita zyrtare. Sa aty tu vjedh me çanta kur të nxonë e çoj vetë në prokurori në polici. S'kam nevojë mi kallzu as Glaukut as askujt. Shpërdorimi i detyrës zyrtare është trend i kësaj qeverie dhe buron katër elemente. Elementi numër 1 është 3200 kontrata njëburimore të ministrive që pa kurrfarë nevoje e kanë bo, të cilat janë dokumenta zyrtare të trajtume në në kuvend. 2. Aktakuzat ndaj disa ministra për shpërdorim detyre. 3. Aktakuza ndaj njeriut i cili ka qenë drejtori i Departamentit për Energji që u vendos drejtori i KEK-ut. 4. Ka shkon tregtia, tregtia e rrymës, ba më kallzon mu dikush që a shkon ka GEN-I, a shkon qaj ka Vuk, Nuk shkon. Hamoviq, ja kush është ai? Nuk është e vërtetë. E din që prej vitit 2017, shkon. sa kem qenë në qeveri, asnjë megawatt nuk është ble prej Edhe KEK-ut. po çuditna nuk është ble. që ti pe thua, di Jo, pse? e di pse po them? Unë Jo, e që dhona, pse që po s'pe them, që që pse, unë Jo, e di si shumë tu e mirë. di? Jo, jo, unë e Se di. qeveria këto- jote e ka nalë, me Jo, Vuk Hamoviqin. Po, Jo, jo, në qeveria, 100%. në qeverinë tem s'ka Kur pos dush e qesin asnjë, me bast. nuk ka pos asnjë, amo asnjë Nëse- importim KEK-u se ka pos. Nëse- Që, që, O, o Glauk, Nëse- qeveria jam u shku i Dëgjo. ka dhez bagerat. Dëgjo, dëgjo vetëm Qeveria një moment. jam u shku ta ka pru kontro globalin. Apo ngon diçka? Qeveria jam i ka pru 1.4 O, leti milion qeverinë tonë, euro. që çfarë të ka Qeveria jam u shku i ka nis eskavatorin. Nëse- Nuk e najtën zyrën me kqyr me Nëse- ble bateria. Nëse, Qe- Jo, more. nëse o, kurna. institucionet publike të Kosovës, mas vitit 2018, mas vitit 2018, në 2018-ën ti e ke shkut, qeveria jote po si e tu e di. Nëse mas 2018-ës ka tregti me IFT-n, institucionet publike të Sho, Kosovës, çka unë dush t'ja? IFT, unë Çka unë nuk e dush di t'ja? kush është IFT-ja e si IFT-ja. Unë Jo, veç okay, e po di të dalë që si. 800 Jo, pe milion din fort euro mirë. Jemi në importi. minutat- Po jemi në- 800 milion jemi në- euro kush? 800 milion Po ti euro, jo, jo, Nuk jo, pe jo. din që e ke nalë. Jemi në Ti nuk minutat pe e din që fundit, e ke jemi nalë. në Qeveria minutat e Ramush fundit. Haradinaj të nalë. Jemi në Atë e minutat e mirë edhe fundit puna. të debatit, E, mirë, përderisa mirë, po s'pe debati din. po përcillet Po, nga faleminderit, analistët. unë e pranoj kur s'di. Begi, Unë e po është pranoj duke u kur s'di.